Sistemi arsimor vun prej problemesh të shumta dhe kjo nuk është lajm. Greva aktuale sigurisht e ka rënduar edhe më tepër situatën. Nuk do ta orientojmë bisedën tek çështja se kush është fajtor për krejt këtë kontekst të krijuar papritur. Mirë po do të provojmë të reflektojmë mbi krejt historinë e sistemit pak a shumë. Edhe për t'i shtruar pse jo zgjidhjet që do duhet të na ofronte koha. Para vetes kam Rinor Qehajën nga Instituti Edgard, i cili besoj shpesh për opinionin publik ka dhënë edhe rekomandime shumë të mençura, si thua, edhe në raport edhe me vetë institucionet. Zoti Qehaja, mirë se erdhe në kuadër. Mirë se gjatëm, ju faleminderit. Leta fillojmë bisedën të ky konteksti i kryuar për shkak të grevës, pasojat do të jenë sigurisht të mëdha. Si komentoni këtë zhvillim? Tërë kjo situatë është shumë e pazakontë, po e përsëritshme. Unë rikujtoj që jemi në vitin e 4-të ku procesi mësimor fillon me vonesë. Jemi në një cikël të ri përsëritshëm të paralajmërimeve dhe grevave që nga 2003-ta. Por me një situatë gjithherë me dëm të drejtë për drejtë tek vetë nxënësi. Unë rikujtoj që neve vetë se jemi në një sistem arsimor që mungon njerëzakonisht shumë në cilësi. Nxënësit tonë janë rreth 7 vite prapa në mësim nxënjen krahasim me bashkëmoshatarët e tyre nga vendet perëndimore. Tash kësaj t'i ashtojmë edhe ditë dhe javë të humbra, është me të vërtetë pa drejtë, po dhe mbi të gjitha e pafalshme. Këto ditë nuk mund të kompenzohet, është vështirë të kthehemi në normalitet dhe kam frikë që me shkurjen e shtatorit jashta bankave shkollore, impakti dhe të vrejhet në tërë vitin mësimor, e lërëm impakti drejt për drejt që është në zhvillim akademik dhe kognitiv të fëmijët. Për t'ju referuar të kaluarës, a i vujmën dhe pasojat të sistemit të atërshëm paralel? Unë vlerësoj që një ndikim mund të vërehet edhe sot, sa do që përkushtimi gjatë sistemit paralel ishte më i madhë, jo dhe mos dëshmërësht cilësia gjatë sistemit paralel ishte më e mirë, ajo që ka kemi një risi në vitet e fundit është më shumë transparencë, më shumë investime kapitale, mirë po për sëri jo një dalem substancial në cilësi mes dekadave. Pra mësim dhënja, kur unë isha në zënës, nuk dalon shumë me mësim dhënja që bëhet tani kudo në shkolla tonë. Kjo është përkeqardhje, pashë si që dëshmon që për rreth 4 dekada kemi një stagnim shumë të rrezikshëm në cilësi. Pra kemi dokumente, investime dhe infrastruktur të përditësuar, mirë po jo që na është kthyer në një cilësi më të përmirësuar. Pikërisht mbi këtë çështje ndoshta do duhet të reflektonim pak më gjatë. Shpesh është fol për reforma në sistemin e arsimit, mirë po me gjas ato janë bë në kuptimin formal. Janë shtuar disa klas, janë shtuar disa lëndë, mirë po reforma në kuptimin esencial nuk ka pasur. Ju keni folur shpesh edhe për punën e ndryshimeve të teksteve shkollore, një farë reforme rrënjësore. A në kupton për ju kjo, si të thush, një hap vendimtar drejt një reformimit mirë fillt? Neve kemi pasur plot risi për brenda sistemi dhe shumë reforma, mirë po reforma që janë kufizu në dokumente. Pra vetëm një rishikim dhe reform në nivel legislacioni apo nivel strategjie, mirë po jo që ka prek cilësi në klasë. Pra ajo reforma e vërtet nuk ka trajtën e duhur për derisa nuk e bën ndryshimin brenda në klasë, ku nxënësi e prek atë cilësin më të rritur në eksperiencën e ti gjatë mësim nxënjes. Ta është një komponent e rëndësishme e tërë këti procesi është pa tjetër edhe tekste shkollore. Është për keqardhje që teksti shkollor është këtyr në bërim të vetëm të mësim dhënzve gjatë procesit. Unë rikujtoj që kurikula nuk në kufizën në teksti shkollore, pra për kundra zi kurikula jo në thret
që mësimi dhënësi së bashku me nxënësin të eksplorojnë një varietet të ndryshëm të mjeteve dhe materialeve mësimore. Mirë po, në situatën që jemi tash, kur mësimi dhënësi vetëm një mjet punë nëse konsiderojnë tekstin shkollor, atëherë edhe pesha e të njëjtit rritet më shumë dhe rëndësia që të kemi tekste shkollore më cilësore. Tash, kush është cilësia e këtyre teksteve? Është ajo pikpyetja e madhe dhe debati për të cilën gjithkush brenda sistemit mund ta konfirmojë. Pra, çdo prind dhe nxënës që i ka rastisë të lexojë një tekst shkollor të parauniversitarit mund ta konfirmojë ngjecjet për brenda, qoftë përputhje me kurrikul, qoftë probleme përmbajtësore, qoftë meta shkencore, të gjitha ato të përmbledhura që na dëshmojnë shumë për cilësinë e ngjecur të teksteve shkollore. Po, një tekst më i mirë shkollor do ta vlerësojmë që do të ndikonte që të rritej cilësia në mësimdhënie, pasi që do të ishte një udhëzues i mirë për ata mësimdhënës që e kufizojnë vetëm tek teksti shkollor. Reagime, komente sporadike ka pasur këtu e pas luftës, si thua, për pikrisht për punën e teksteve. Me përjashtim ndonjë rast, ndonjë raport, sikundër organizata juaj ka nxjerr për shembull për punën e teksteve, nuk ka pas, si thua, një debat të mirëfillt rreth këtij problemi. A do të duhet të uleshin gjitha palët në një farë mënyrë për ta diskutuar një herë mirë këtë problem? Është domosdoshme që pikës parit të kemi një rishikim të teksteve aktuale shkollore, jo që do të na ndihmonin të kemi tekste më të mira, po do të na tregonte me evidencë se kush është problemi. A kemi ngjecje tek autorët që nuk po mundin me deshifruar kurrikulën, apo ka ndonjë problem tjetër gjatë procesit të zhvillimit dhe vlerësimit të teksteve shkollore që po na sjell këtë produkt. Pra kjo do ta çelte një debat të gjerë të bazuar në evidencë, pasi që debati aktual është kryesisht i ndërtuar mbi raste individuale të identifikimit të një problemi brenda një teksti shkollor, po në gjykimin tonë ka probleme tjera brenda teksteve për të cilin opinioni nuk është i ditur heq. Dhe ato probleme shkojnë gjatë procesit të vlerësimit të dëshkrimeve, ndikimeve dhe interferimit në vlerësim nga grupe të ndryshme të interesit të ndërlidhura me shtëpi botuese dhe shkojnë deri tek procesi i shpërndarjes deri në klasë tek mësimdhënësi, ku të njëjtit pastaj në vend që të bëjnë një përzgjedhje të tekstit mes plot teksteve alternative, bëjnë përzgjedhjen të ndikuar nga grupet interesit të ndërlidhura me shtëpi botuese. Pra, ka një zinxhir të problemeve që nuk është i lidhur shumë me produktin final, pra atë gabimin që identifikon prindi në shtëpi, por janë shumë të ndërlidhura me tërë procesin që na qënë dhe të ajë gabim. Kur bëhet fjalë për modele të mira, si mas vlerësimeve të instituteve ndërkombëtare, për vendet me top sistemet arsimore, si fjala vjen Singapuri, Japonia, Suedia, a të duhej të merret që ato si referencë në kuptimin e krahasimit të sistemit tonë, apo ndoshta vendet e rajonit? Ka shumë praktika të mira të vendeve perëndimore, ndërkombëtare, por edhe të rajonit, të cilat mund të inkorporohen në legjislacionin aktual, në të mirë të sistemit. Mirë, po marrja parasysh symbyllur e këtyre praktikave është rrezikshme dhe na është dëshmuar si e tillë edhe nga e kaluara. Është Kemi konteksti pas aktual. eksperimente të tilla të kësaj natyre? Po gjithëherë në thelb i tërë sistemi paramilitar që nga pas lufta dhe nga pas pavarësia është ndërtuar mbi praktika të ekspertëve ndërkombëtar që kanë arritur si rekomandim për politikbërje në vendin tonë, e që jo gjithëherë kanë qenë të përshtatshme me kontekstin lokal. Ndoshta edhe pjesë e plot problemeve që e kemi është edhe kjo, ku tentohet të imponohet një sistem i arsimit nga një vend tjetër, pa u analizuar në thellësi reagimi kontekstual i vendit. Në këtë rast, unë rikujtoj plot praktika dhe imponime vjen fjala të sistemit arsimor anglosakson që binte ndesh në tërësi
në sistemin e volonës teknike. Gjitha këto së bashku, mesin e plotë dhe iniciativat të tila, gjykoj që do të mund të ishin më me impact, po sikur të përshtatëshin me kontekstin aktual. E qartë, po për idenë e ngritjes e kualitetit, si më dhënjes një farë njëre, për ngritjen e kuadrit, e kualitetit kuadrit, për idenë që shpesh është, ndoshtë është në ka qarkulluar edhe në për media, për të dërguar një gjeneratë që të specializohet në këto fusha, në vendet që i apostrofova më herët. Si i komendon? Zhvillimi profesional i mësimdhënësve është shumë i rëndësishëm. Është përkeqardhje që mësimdhënësit tonë kanë ndjekë shumë trajnime, mirë po nëse shkon të pytës qëfar kanë ndjekë, e kanë të paditur, pasi që jam bërë vetë si përfaqësisht, e lërë se ma të presëm do një ndikim në cilësi të mësimdhënje si rezultati këtyre trajnimeve. Pra ka qenë një sistem tërësisht i shturur, me përfitim të vetëm ato të ofertuzve të trajnimeve, mirë po jo të mësimdhënësit, apo në këtë rast të një cilësie më të rritur në mësimdhënje. Po ka nevoj një përkrahje për zhvillim profesional të mësimdhënësve, dhe kjo mund të jetë edhe si zhvillim profesional në vende tjera, me trajnime të certifikura të shkurtra, që nuk na nënvlerësojnë shkollimin universitar të mësimdhënësve në vendin tonë, por që i përdicojnë të njëjtin me metodika të mësimdhënjes nga këto vende. Pra, duhet të selektojmë ato fusha prioritare që i ndihmojnë me të vërtet mësimdhënësit tonë për trajnime, dhe që nga të njëjtat pasaj të mund të përfitojnë edhe nxënësit në klasë. Besoj që paka shumë ndonit njëtin mendim që qeverit, jo vetëm kjo e fundit, po nuk është që i kanë kushtuar vëmendjen e dukur çështjes së arsimit. Ndoshta do të duhej një përqendrim më i madh i energjisë në kuptimin e qeverisjes në këtë sektor. Vetëmja vëmendje politike e institucioneve ndaj mësimdhënësit është ajo parafushatës dhe atë kryesisht në formë të një premtimi elektoral për rritje pagash. Mirë po ti nuk ndëgjon do një premtim substancial elektoral për një ndryshim rëndësor të sistemit arsimuar. Pra, gjithçka që ka thuhet të shumë periferike, ka shi problemeve të vërteta dhe në asnjë moment nuk gjen zbatim në momentin kur këto parti politike qeverisin. Pra, kjo është ajo e keqja e tërë sistemit, ku ka plot premtime elektorale për një sistemet mirë. Mirë po, dikur gjatë qeverisës ato zbehen dhe përfundon në një cikël të njëjtë, me një trajektore të njëjtë, të një neglijence institucionale karshi arsimit. Besoj jeni një orë edhe për çështjen e draft strategjisë 2022-2026. A duket një mënyrë, në fakt një ofertë shumë e mirë për i kësoj qeverie për të ecur me ata hapat graduat drejt një stabilizimit këtij sektori? Po, dhe ky dokument është një vazhdimsi e dokumentit strategjik para prak dhe ofron një udhërfim për sistemin arsimor të gjitha niveleve, mirë po e njëti ka kuptim nëse instalohen mekanizma logarithënës për zbatimin e tyrë. Në të kundërtën, njëve vecemi në fund të 2022-ës të një strategjie të destinume nga 2022-a deri në 2026-ën, mirë po nuk e dim nivelin e zbatimit të saj. Pra, në në vitë të kuptojmë kush janë ata individi institucione që janë përgjegjës për zbatimin e atyre objektivave dhe aktiviteteve strategjike, dhe të thirasim të njëtin në përgjësi. Pra, ky dokument strategjik do të ketë kuptim nëse arrin të shkojë deri në klasë, tek nxënësi. Pra, nëse arrin të na kthehet në një cilësi më të rritur në mësimdhënje. A duket më parim i implementueshëm kështu si dokument, si strategji? Unë gjykoj që është lehtë implementueshëm nëse ka një delegim të mirëfillt të aktiviteteve dhe përgjësi të instaluar. Në të kundërtën, do të përfundoj një dokument tjetër brenda asirtarëve të Ministrisë së Arsimit. Pra, zbatimi i kësaj strategjie, qoftë edhe pjesërisht, nuk ka kuptim. Pra, kjo strategji është e fuqishme nëse zbatohet në pletni të saj.
Pri fillimit grevës tash u bën 3 javë dhe për fat keq duket që zgjidhjet janë që ofrohen në tavolinë prej të dy palëve janë larg realizimit. Duket sigur është akuzuar sindikata për kërkesa të ulta e jo shumë përmbajtësore. Si mendoni, si vlerësoni këto ato që i ka shtru sindikata në këtë rast? Është keq që sindikata gjithherë reagim vetëm e ka pagën vetëm. Është keq që sindikata nuk reagon me këtë pasion dhe vullnet për plot padrejtësi tjera që u bëhen mësimdhënësve tonë në punën e tyre, por e kufizojnë debatin dhe kërkesa sindikale në rritje pagash vetëm, dhe si tiju edhe janë etiketuar edhe nga komuniteti gjërë që mësimdhënësit vetëmim përkushtim dhe të vetëmim prioritet e kanë pagën, mirë po jo nëzënësin dhe shkollën. Kjo nuk qëndron, sigurisht, pas që ka plët mësimdhënës të mirë atje në klasë me super vullnet në profesion, po ka dhe plët tjerë që për të cilët fatkesish paga është ai objektivi i vetëm në fund të mujit. E kjo nuk guxon të jetë kështu, pasi që profesioni i mësimdhënësit është profesion shumë i shajtë, shumë i ndihshëm, pasi që ka të bëjë me grup mosha shumë të ndihshme dhe me shkollim të gjeneratave të tërë. Pra janë këta mësimdhënës të cilët në mënyrë indirekte gjenerojnë zhvillimin socioekonomik të këtij vendi. Dhe duke ditur këtë impakt të tyre, atëherë edhe një pagë me rritur për mësimdhënësit nuk është diçka e keqe, përkundrazi. Mësimdhënësit tonë meritojnë paga të dinjitetshme, mirë po e keqe në tërë këtë situatë është ndërprerje procesit mësimor. Pra nuk besoj që dikush mundet me na dëmi pa llogaritshëm ndaj nxënësve. I pa llogaritshëm për të cilën gjykoj që mësimdhënësit duhet të jenë mjaftueshëm të vetëdijshëm, pasi që janë ata në komunikim të drejtë për drejtë me nxënësin dhe e dinë se sa i kushton një nxënësi një ditë jashtë shkollës. E duke ditur këtë vetëdijsim të rritur të mësimdhënësve, shpresoj shumë që të njëjti të reflektojnë dhe të mos përfundojnë më në situata të tilla, të reflektojnë dhe të jenë më kreativ në kërkesat e tyre, pra të mos e kufizojnë gjithherë reagimin sindikal në ndërprerje procesit mësimor, pasi që gjykoj edhe nga praktika të vendeve tjera, të reagimeve sindikale tjera, që sindikata mund të shfrytëzoj mjete tjera të cilat nuk e cenojnë procesin e mësimdhënjes. Ju mendoni që kanë zgjedhur metodat e gabuara për t'i bërë presion qeverisë? Askush nuk mundet më në argumentu që ndërprerja procesit mësimor është metoda e duhur, pra kjo nuk është asnjëherë, pasi që u cenohet e drejta e shkollimit, e drejta kushtetuese e shkollimit mbi 320.000 nxënësve. Pra është një padrejtësi shumë e targetuar kundrejt një grupi shumë të ndjeshëm të nxënësve. Po e zëmë që do t'i këshin zgjedhur metodat e tjera më kreative, si që për cilësoni jo. A do t'i kesh pas efekt një metod më kreative si presion dhe i qeverisë? Besoj që qeveria do të reflekton të më ndryshe ndaj një kërkese më konsistente dhe të qëndrushme të komunitetit të mësimdhënësve, por që nuk e cenon mësimdhënjen. Kjo është ajo që ka unë do të shpresoja ta shihja, sa do të zbatohej në praktikë, edhe sa do të zbatohet edhe ky reagim sindikal me ndërprerje procesit mësimor, është shumë subjekt i një vullnetit mirë politik edhe nga ana e qeverisë, me reflektu kërshi kërkesat një komuniteti shumë të ndishëm. Për dalim prej plët grevave tjera, kësaj here, për shkak që inflacioni ka prek drejt për drejt mësimdhënësin edhe të gjithë neve të tjerve, nuk është edhe i çuditshëm ky qëndrimi i sindikatës dhe insistimi i tyre për realizim të kërkesave, pasi që mësimdhënësi është prek drejt për drejt shporta e mësimdhënësit, dhe tillët gjykojnë dhe në bindjet e tyre gjykojnë që janë të drejtë në kërkesat tyre. Tash ky dallim është krijuar si tillë shumë i madh mes qeverisë dhe komunitetit mësimdhënësve, pasi që të dyja palët vlerësojnë që janë të drejta në atë se çfarë po bëjnë.
kjo është duke na u kthyer në një dëm, pastaj tek një palë të tretë, e që është e pa drejtë, e pa prekur nga kjo, ata janë nxënësit. E qartë, po për palën tjetër ju mendoni që duhet të tregohet më tolerante karshi kërkesave të këtë rast të qeveria? Unë e kuptoj edhe insistimin e qeverisë, pasi që nga qeverit e kalume, janë pikrish këto negociata dhe pazarlëqe që në kanë shkaktuar edhe këtë precedent të sëtëm. Pra është kjo politika e negociatave me sindikate që vazhdimisht në kanë dërprej procesin në Simon nga 2003-ta. Pra kësaj duhet i vije fundi, mirë po duhet i vije fundi me negociata pikëspari që të përmbyllet kjo situatë e krijuar aktualisht, dhe duhet i vije fundit me rishikim të legislacionit në mënyrë që ta kufizojnë anëherë për gjithmonë reagimin sindikal të mësimdhënësve me mos ndërprerje procesit mësimor. Po kjo nuk shkon më. Duhet të rishikohet ligji greva? Ligji për greva duhet të rishikohet, veprimtaria e mësimdhënësit duhet të futet si veprimtari me interes shtetëror, një sikurse që janë zjarë fiksit, shërbimi korrektues atje, e gjithë së bashku, që kanë impakt të drejtë për drejtë në jetën sociale dhe ndërprerja e aktiviteteve të këtyre profesioneve e cenan jarëzakonisht shumë mirëqenjen e shoqërisë. Me që në thejmë i kretë afër fundit të bisedës, nuk mund t'ja ngarkojmë sindikatës, apo jo, barën përgjegjësisë për mbarvajtjen e mësimit, më konkretisht të cilësisë e mësimit, apo jo? Sindikata ka një qëllim tjetër, e qëllimi i saj është në mbrojtje të drejtave të punës dhe kërkesave të punëtorëve ose anëtarësisë. Tash, unë do doja që të gjitha sindikata tjera të ishin kaq të zëshme. Pra, kjo është ideale e një organizimi sindikal. Mirë po, tash kjo organizim sindikal po na kthehet në një proces që dëmton nxënësit, dëmton një palë të tretë. Kjo është ajo e keqja në tërë kërë proces. Pra, nga një qëllim i mirë fillt sindikat, na është kthyer në një padrejsi dhe një situatë banale të ripërsëritshme gjithherë. Pra kjo duhet të tejkalohet, mirë po në thelb kërkesat e tyre, organizimi i tyre është i garantuar ligjërisht dhe nuk mund të ndalojmë si të tillë, nuk mund të kundërshtojmë për te asaj që kanë thënë legislacioni. Edhe nga një palë të tretë duket sigur ka marrë anë në këtë rast komunat, duket roli i tyre në këtë mes është po ashtu, për mes më thanë, destruktiv, a do duhej që dhe ato të involvoheshin më tepër në këtë debat? E tërë kjo situatë me grevë dhe me përfshirjen e komunave, na ka rikthy edhe një herë atë problemin e vërtet që kemi i brendasimit pranërsore, që është e qeverisës lokale dhe pavarësisë që kanë komunat në qeverisje me arsimin, e që shpesh herë ndikon drejt për drejt atje në mirë zbatim të një reforme. Pra aktualisht, sikur se kemi sistemin me ligjin për arsimin për anërshtarë dhe me ligjin për qeverisje në komuna, ajo reforma e vërtet është zorë me shku dhe në shkollë. Të më thonë, pasi që dykun mes rrugës e merë drejtëria komunale e pengon, aty ku ka interes, dikur i lejohet të shkojnë në shkollë dhe plët herë tjera e merë vetë ministria. Në qëfar do politike qoftë kjo, ose në qëfar do reforme. E kjo e murë trajtën e njëjtë edhe në këtë debatin e fundit për greva dhe interferimin e komunave në shpërndarje të listave të pagave për grevest. Pra dhe kjo në dëshmon se sa fragil është sistemi i qeverisjes arsimore të paraniversitarit në vendin tonë. A do duhet të kishin komunat një përfshirje më të madhe në këtë debat? Besoj që po, po jo komuna që të e kthejnë këtë debat për greva në përfitime politike për tyre, si kundërshtim ndaj partisë. Ka konotacion politik? Po tjetër që po, vrehet ndarja e komunave në baza politike, dhe kjo nuk do duhet të ndodhe, pasi që jemi duke folur për një proces shumë të ndishëm, e që është ai rikthimit në shkolla. Dhe të shfrytëzohet e njëta nga komuna, por edhe nga qeveria, për përfitime politike dhe të jepë nuanca politike, është e papranueshme. Unë të falenderoj shumë për këtë bisedë,
shpresoj që ky problem i shfaqur ndërkohë të ti kaluhet edhe të mos vazhdoj greva, t'ju kthehet shkolla, t'ju kthehet nxënësa. Faleminderit për juve, shpresojmë shumë që në takimin e radhës dhe asnjëherë më temë debatit mos jetë greva dhe ndërprerja mësimore, po të rikthejmë vëmendjen tek cilësia në mësimdhënie dhe mësimdhënie. Faleminderit shumë. Faleminderit juve.